Nuk mund të shpëtojmë pra tematikave që trajtojmë rendi dhe siguria në vend dhe domosdoshme, nëse i referohemi zhvillimeve të fundit dhe manovrave të reja që me sa duket tregojnë për sofistikim të organizmave kriminal në vend. A jemi gati që t'i bëjmë ballë në të ardhme për më shumë siguri? A mund të parandalojmë krimin? A mund të kultivojmë garanci në bashkëtesë gjithashtu? I diskutojmë të gjitha këto me ekspertin e çështjeve për siguri, Artan Rexhepi që na bashkohet në studio. Zotë Rexhepi, faleminderit që jeni me ne. Ekspert kriminalist. Patjetër, eksperti kriminalist, kështu që ju prezantojmë më mirë. Ndoqëm një material të përgatitur nga kolegu Kasapi për sa i takon vettingut në polici. Çfarë do të thotë për ju që vetëm një përjashtohet nga një vettingë e të tjerë kalojnë atë? Në fakt kam përshtypjen se më tepër ishin marrë me pjesën e administratës, një dy qipaç dhe janë poste që le të themi burokratike, tepër të ekspozuara, pra le të themi mundësia e një dy qipaç nga video, mundësia e kontakteve me krimin është relativisht e ulët. Nëse e kapim në plan më të gjerë, unë për mendimin tim, e kam thënë edhe herë tjera, vettingu nuk duhet bërë as nga komisionet e ngritura nga strukturat e policisë siç ishte më parë, as nga agjencia e mbikëqyrjes policore, ish shërbimi informativ i rendit, ish SHKB-ja, ish SHÇB-ja, po ja them gjithë emrat që ka patur. Kjo për faktin sepse këto janë struktura që kryesisht janë ish punonjës policie pjesa më e madhe, domethënë. Për në gjykimin tim vettingu i policisë duhet ishte një komision i tipit të vettingut të gjyqësorit. Domethënë të kishte parametra jashtë policisë, të kishte le të themi një fuqi të pa implikuar në radhët e fuqi të madhe ligjore dhe fuqi të madhe mbrojtje. Pjesa tjetër pasaj që nuk më pëlqen është fakti që po lëvizet tash edhe duket si një lëvizje para fushatës, sepse për hir të vërtetës shumë në gjumë ka qenë këtë. Ju e shihni këtë si lëvizje apo si qarkullim? Se ne jemi mësuar të shohim gjithmonë në polici vetëm qarkullime, pra është vendosje. Qarkullim është. Një problem tjetër që duhet ngreja për vettingun është edhe niveli prekjes. Kam përshtypjen se kanë selektuar nivelin e prekjes, sepse për hir të vërtetës me draftin e fundit nuk gjeta asnjë informacion në internet, po aq sa informacion mund të mbet. Për mendimin tim, duhet vetohet çdo punonjës policie. Dhe nuk më duket fare ashtu si edhe për gjyqësorin, por nuk jemi për këtë temë dhe ndoshta jam pak jashtë fushës time. Nuk duhet jetë kryesoria pasuria. Kryesoria duhet jetë vëmendaria dhe implikimi në bashkëpunim me krimin. Pjesa që më zgjoi interes nga intervista ishte dhe amnistimi i veprës penale. Po vepra penale mund të amnistohet. Por administrativisht ti duhet largohesh nga policia. Dakor, të amnistuar vepër penale ka kaluar në kohë dhe ti nuk do ish në burg, po një korruptuar që ka qenë korruptuar para 10 vjetësh, kush na garanton që nuk korruptohen vetë? Nuk korruptohet dhe tani. Në gjykimin tim e kam thënë, do vazhdoj ta them, domethënë, në respekt të gjithë atyre punonjësve të ndeshëm, sepse faktikisht janë kolona që mbajnë shtetin në çdo fushë të jetës dhe ashtu edhe në policisë ka një pjesë madhe që janë vërtet të përsekutuar në kuptimin e vërtet fjalës, domethënë, si nën ekonomike, veshje, në drejta, në mos pagesa orë jashtë orare, sidomos niveli bazë ka probleme të mëdha, domethënë. Por krahas tyre, domethënë, edhe fshesa duhet të jetë shumë e ashpër. Gjykoj që mbase një ngrirje disa mujore do ishte shumë e mirë, pasi po përflitet shumë për implikime në programin Sky, do më thënë, të drejtuze, kështu që letë ngrisë, sepse në base kjo edhe mund të amnistojnë.